Parti Partisë Socialiste Paskal Milo akuzon lidershipin socialist si përgjegjës për humbjen e së majtës në zgjedhjet e Qershorit. Ndërsa Sabri Godo e konsideron të domosdoshëme dorëheqjen e Edi Ramës nga Partitë Socialiste. Partitë Popullore Europiane mbështesin marrëveshjen për qeverinë e re. Edi Rama akuzoi sot maggjorancën se po t'i tërson votën e Fierit dhe deklaroi se Partia Socialiste nuk do të njohë zgjedhjet e 28 Qershorit pa u sqaruar vota në kutitë e panumëruara të këtij qarku. Pas pranimit të ftesës së kryeministrit Berisha për të qenë pjesë e qeverisë së ardhshme, Ilir Meta do të jetë sonte në emisionin Opinion në përballjen e parë me publikun, ku do të sqarojë edhe arsyet e refuzimit të ofertës së Ramës. Certifikatat me foto do të humbin vlerën e tyre më 1 janar të vitit 2010, pasi do të zëvendësohen tërësisht me kartat e reja të identitetit. Në vend vijojnë aplikimet për letër njoftimet dhe pasaportat biometrike. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Rusia arrin një marrëveshje për të reduktuar arsenalin bërthamor. Vizita e presidentit Obama në Moskë pritet të shënojë një rrjet të re të marrëdhënieve mes Kremlinit dhe Shtëpisë së Bardhë. Në mbrëma të nderuar teleshikues dhe përshëndetje nga Departamenti i Informacionit të Televizionit Kombëtar Klan. Cilat janë ngjarjet kryesore të kësaj të hëne? Mënyrë zhvendosemi në politikë, reagimet post-zgjedhore dhe pikërisht nga demokracia sociale. Kryetari i saj, zoti Paskal Milo, është shprehur se një kusht i mundshëm për bashkëpunimin me Selin Roz në të ardhmen do të jetë vetëm ndryshimi i kodit elektoral, duke parë si fajtor të rezultatit të zgjedhjeve të 28 Qershorit veprimtarinë e lidershipit të Partisë Socialiste. Ndërkohë, presidenti i nderit i Asamblesë Partisë Republikane zoti Sabri Godo, nga ana tjetër shpreh se për këtë forcë politike e rëndësishme është një kusht i madh ai për zgjidhjen e çështjes së pronës dhe për ligjet që duhet ta bashkëshoqërojnë. Por nga ana tjetër ka shtuar se sidoqoftë Edi Rama duhet të jap dorëheqjen nga lidershipi i Partisë Socialiste. Teksa ka përshëndetur në afrimin e Lëvizjes Socialiste për integrim me Partinë Demokratike në një koalicion të ri në këtë mandat. Pas një mandat për kuvendin e ri, Paskal Milo, kryetari i Partisë Demokracia Sociale, e sheh situatën rrjedhoj të filozofisë që ndoqi lidershipi i Partisë Socialiste. Në vija të trasha, përqendrimi i pushtetit tek forca më e madhe që drejtoi koalicionin, si dhe shkatrimi i partive të vogla. Milo thotë se kjo filozofi prodhoi humbjen e së majtës. Autorët kryesor të disfatës tonë elektorale duhen kërkuar te lidershipi i Partisë Socialiste. Dhe unë nuk flas vetëm për kryetarin e Partisë Socialiste, i cili padyshim që është përgjegjës i kryesor për shkak edhe të detyrës që ka, por edhe për shkak të filozofisë së tij, për shkak të inicimit të ideve të cilat nuk mund të gjenin terren në një Shqipëri të tillë si ajo që kemi ne, për shkak se ai inkurajoi njerëz të cilën të stimuluar nga etja e tij e madhe e përqendrimit të pushtetit, i dhanë me qëllim formula të tilla, të cilat do ta çonin Partinë Socialiste dhe koalicionin e ton në disfat, vetëm për të shpëtuar ata disa mandate deputetësh për vehten e tyre. Ajo që ka më shumë rëndësi është që Partia Socialiste duhet të zhvishet përfundimisht nga mentalitetet e gabuara që ka trashëguar dhe që ka zhvilluar këto vite dhe që nuk e lejojnë atë të shikojë përtej hundës së saj. Krahas bashkimit të së majtës, kusht për bashkëpunimin e mëtejshëm me Partinë Socialiste do të jetë sipas Milos ndryshimi i kodit elektoral. Partitë në 28 qershor konkuruan për herë të parë sipas sistemit proporcional rajonal, që dukshëm favorizonte dy formacionet e mëdha politike. Ndryshimin e kodit elektoral, por edhe të vetë sistemit, e kërkon koha vetë dhe jo vetëm ne si aleat të Partisë Socialiste, sepse ai kod dhe ai sistem dështoi, ai na prodhoi një qeverisje të cunguar, një qeverisje të pastabilizuar, përkundrejt premtimeve dhe argumentave të autorëve që hartuan sistemin dhe kodin. Kodi zgjedhor është po aq një shqetësim për partitë e vogla në kampin e djathtë, por sipas Sabri Godos, presidenti i Asamblesë së Republikanëve, ndryshimi i tij nuk do të jetë kushti themelor i bashkëpunimit me Partinë Demokratike. Ne do të kërkojmë që ky kod zgjedhor të ndryshojë ky sistem elektoral që krijon disa probleme të cilave nuk u jep dot përgjigje, sepse një parti fjala vjen me gjysmën e votave të Partisë Republikane ose edhe një çik më pak, merr po aq. Ky është kusht për bashkëpunim të mëtejshëm me Partinë Demokratike apo një gjë që mundet të merret konsiderat nga Partia Demokratike? Ne kemi vetëm një kusht, të bëhen ligjet për pronat. Me synimin final që pronat vej tek i Zoti.
Në të djathtë zhvillimet duken më optimiste. Kjo dhe për shkak të aleancave të reja që garantojnë një qeverisje të qëndrueshme. Godo thotë se bashkëpunimi mes Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim ishte domosdoshmëri për të mënjanuar çdo krizë të mundshme në qeverisje. A mund të ecin dakord për një kohë të gjatë Berisha me Metën? Më duket kjo është në mendjen e shumicës. Unë them se që të dy kanë një përvojë politike të gjatë 20 vjeçare, dinë se si zhvillohen situatat dhe qëndrim duhet mbajtur në momentet të dhëna, vendosën të jenë së bashku dhe kësaj duhet ja dalin në krye. Nëse jo, do t'jetë një dështim për të dy palët dhe do t'jetë shumë keq për vendin. Kështu që unë them se ata e ndjejnë realisht peshën e përgjegjësisë që morën përsipër dhe do të ecin së bashku në qeverisje. Godo flet dhe për zhvillimet në Kampin Roz, duke konsideruar të domosdoshme dorëheqjen e kryetarit të Partisë Socialiste Edi Rama si një hap që ndjek logjikën e humbjes së zgjedhjeve. Rama nuk pati sukses në atë që deklaroi në fillim se do të bashkonte të majtën, përkundrazi thelloi dasit ndërmjet forcave të majta. Pati dhe këtë rezultat në zgjedhje që e ka emrin humbje dhe tani i takon të bëj atë që pa të thënë, se në rast se humbet do të riqet. Godo tha gjithashtu se Partia Demokratike dhe ajo Republikane do të vijojnë bashkëpunimin në nivelin e qeverisjes qendrore. Negocimi me partinë më të madhe që qeveris vendin jo domosdoshmërisht do të përfshi për diskutim Ministrinë e Shëndetësisë. Ndërkohë, kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama sot në një dalje për publikun në shprehur se forca e tij politike nuk do të njohë zgjedhjet e 28 Qershorit, në rast se nuk sqarohet një herë mirë vota për qarkun e Fierit. Madje akuza ka qenë drejt për majorancën se ka qenë kjo e fundit që ka titërsuar votën e qytetarëve në këtë qark. Nuk do të lejojmë grabitjen e mandatit të nëntë në Fier dhe maskarada e KQZ-s duhet të marri fund, ashtu si kundër Sali Berisha, i cili e orkestron të maskarad, duhet të heqë dorë nga ideja se mund të grabis mandatin e nëntë Partisë Socialiste në Fier në qoftë se nuk do që Partia Socialiste të mos i njohë zgjedhjet. Është e pa tolerueshme dhe ne do ta bëjmë të pamundur që kjo palo qeveri në formim e sipër ende pa u bërë qeveri ta nisë me një grabitje të kësaj përmase. E theksoj edhe njërë tjetër, që jo vetëm mandati i nëntë në Fier, por edhe gjithçka tjetër që duhet bëhet transparente për popullin sovran nga vendimi i 28 Qershorit do të zbardhet me do e mos dhe ne nuk tërhiqemi as 1 milimetër nga mbrojtja e interesit madh të Shqipërisë dhe shqiptarëve për të mos lejuar që në vitin 2009 në mes të Europës vota të cënohet dhe vullneti i popullit sovran të deformohet. Ndërkohë puna avion në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, i cili siç dihet ka tagrin për bërë certifikimin e rezultatit përfundimtar. Diskutimet vijojnë kryesisht me ato zona që janë marrë në shqyrtime ku ka patur ankimime nga subjektet politike. Në KQZ u diskutuar për qarkun e Korçës së Durrësit, ndërsa është miratuar tabela e rezultateve për qarkun e Beratit. Kreu i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Arben Ristani deklaroi se gabimi me një shifër në një komision zonal të administrimit zgjedhor në Korçë nuk ka asnjë lloj ndikimi në numrin e mandateve. Ndërkaq nën kryetaria Dëshira Subashi theksoi se kutitë e parrekullta duhet të shënohen me të kuqe dhe të hiqen më njanë, e të mos jetë KZAZ-ja ajo që vendos nëse këto kuti do të numërohen apo jo.
Sot KQZ mund të shqyrtojë edhe çështjen e 9 kutive të votimit të qarkut të Fierit, nëse do të ketë ankesa nga subjektet politike. Vendimi është marrë pas debateve mes anëtarëve të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në mbledhjen e thirrur sot para dite. Përfaqësuesja socialiste Dëshira Subashi ka kërkuar që për kutitë e Fierit të ndiqet e njëjta procedurë si për kutitë e fushkuqes, por kryetari Ristani ka kundërshtuar, duke argumentuar se bëhet fjalë për dy raste të ndryshme, pasi që për Fierin janë firmosur tabelat përmbledhëse të rezultateve. Natyrisht ne ndjekim nga afër edhe punimet në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, në përfundim të tyre do të kemi të tjera informacione me cilat do të njiheni në edicionet e radhës. Ndërkohë rikthejmë përsëri vëmendjen tek Lëvizja Socialiste për Integrim, e cila ka bërë lëvizje të fortë me pranimin e ftesës së kryeministrit vendit Sali Berisha për të qenë pjesë e koalicionit qeverisës. Ilir Meta do të jetë sonte në mbrëmjen e emisionin Opinion të gazetarit Blendi Fevziu. Pas pranimit të ftesës së kryeministrit për të qenë pjesë e qeverisë së ardhshme, Meta do të ketë përballjen e parë me publikun për të bërë të qartë arsyet e pranimit të saj. Çdo të thotë Lëvizja Socialiste për Integrim në qeverisje dhe cili do të jetë kontributi konkret i saj. Përse nuk mundi të bashkohej me Partinë Socialiste dhe cili është reagimi i tij pas deklaratave të bëra nga Edi Rama? Se do të jetë Shqipëria e 4 viteve të ardhshme sipas Metës. Këto dhe të tjera argumente do të shoqërojnë emisionin e gazetarit Blendi Fevziu në orën 22 në emisionin Opinion në televizionin kombëtar Klan. Përshëndetje të shumta vijnë për këtë koalicion të ri midis Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim, i cili u diktua nga rezultati i zgjedhjeve të përgjithshme parlamentare të 28 Qershorit. Presidenti i Partive Popullore Europiane, Wilfried Martens, ka mirëpritur formimin e koalicionit të ri të udhëhequr nga kryeministri Sali Berisha, rrjedhoje fitores në zgjedhjet parlamentare. Presidenti Martens dha mbështetjen e plot për kryeministrin gjatë vizitës së tij 2 ditët e fundit përpara mbylljes së fushatës, ku shpreu publikisht mbështetjen e Partive Europiane Popullore për Partinë Demokratike. Në deklaratën e tij, presidenti Martens shprehet shumë i kënaqur që kryeministri Sali Berisha siguroi një majorancë të fortë në parlament, e cila do ta lejojë atë të formojë një qeveri të qëndrueshme, pro-europiane, që do të vijojë në implementimin e reformave të suksesshme. Martens shton se fal kryeministrit Berisha, Shqipëria ka bërë një transformim spektakolar. Presidenti i Partive Popullore shpreh bindjen se në këtë mandat të ri, kryeministri Berisha do të vijojë të shtrojë rrugën për perspektivën europiane të vendit të tij. Përshëndetje për koalicionin e ri qeverisës në vend vjen edhe nga politika shqiptare. Lufter Xhuveli, kryetari i Partisë Ambientaliste Agrare, ka bërë këtë përshëndetje në një deklaratë për mediat. E ndjekim. Partia Agrare Ambientaliste, si pjesë e koalicionit dhe kontribuese në rezultatin e zgjedhjeve, e përshëndet dhe e mbështet këtë koalicion, duke shprehur bindjen se kjo është zgjidhja më e mirë për vazhdimin e reformave, për të ruajtur zhvillimin e stabilizuar të vendit dhe për të ecur me ritme të shpejta në rrugën e integrimit evropian. Ne konsiderojmë arritjen e kësaj marrëveshje si një hap të ri pozitiv në emancipimin e mëtejshëm të politikës shqiptare dhe nuk pajtohet me qëndrimet konservatore të asaj pjese të klasës politike e cila në vend që të pranojë humbjen dhe të kontribuojë në kapërcimin e problemeve, kërkon të mbajë vendin të mbërthyer pas barikadave politike. Kartat e reja të identitetit do të zëvendësojnë plotësisht certifikata duke filluar nga data 1 janar e vitit të ardhshëm, pra 2010. Tashmë certifikatat me fotografi nuk mund të përdoren më në asnjë institucion që prej kësaj date. Karta e identitetit do marrë fuqinë e saj të plot në 1 janar të vitit 2010. Kjo në të cilën certifikatat me fotografi nuk do të përdoren më nga asnjë institucion. Drejtori i përgjithshëm i gjendjes civile Armand Teliti në një intervistë për televizionin Klan bën me dije se certifikatat do të përdoren deri në fund të vitit për personat mbi 16 vjeç. Unë do i ftoja të gjithë qytetarët shqiptar që të pajisen me dokumentin e identitetit, qofshin ata pa pashaport apo me pashaport, pasi në fund të këtij viti, në 31 dhjetor të vitit 2009, certifikata me fotografi nuk do të ketë më vlerën e vet si dokument identifikimi. Pas nxjerrjes nga përdorimi i certifikatës me fotografi, radha i vjen pasaportës së vjetër, e cila që nga 1 janari i 2011 nuk do të jetë më e vlefshme për asnjë shtetas. Qytetarët shqiptar duhet pajisen me
pasaportat biometrike. Pasaportat biometrike janë një kusht i domosdoshëm që ne të marrim vizat për në Bashkimin Evropian. Pasaporta aktuale do të jetë në fuqi deri në janar të vitit 2011. Çfarë bën të domosdoshme që qytetarët shqiptar gradualisht me skadimin e vizave apo të pasaportave të vjetra të cilat ata i kanë në përduar, të rinovojnë ata dhe të marrin pasaportat e reja. Që prej fillimit të procesit të pajisjes së qytetarëve me karta identiteti, kanë aplikuar afro 1.500.000 shtetas, ndërsa për sa i përket pasaportës biometrike, janë pajisur me të rreth 25.000 qytetarë shqiptar. Ishin këto detaje që gazetaria Bruna Cami nëpërmjet drejtorit përgjithshëm të gjendjes civile zoti Arman Teliti ju bëri me dije për të kuptuar se deri në datën 1 janar të vitit 2010 duhet jeni pajisur me kartat e identitetit, sepse certifikatat nuk vlen më. Andaj edhe në sportelet e aplikimit si për pasaportat biometrike, si për letër njoftimet elektronike, puna vijon normalisht dhe është rikthyer orari zyrtar. Procesi i aplikimit për karta identiteti dhe pasaporta biometrike po vijon normalisht në të gjitha zyrat e aplikimit. Pas ndërprerjes 10 ditë përpara zgjedhjeve, këto zyra janë hapur në shërbim të qytetarëve, interesi të cilëve ka qenë jo i vogël për të aplikuar për dokumentat e rinj të identifikimit. Ne aplikujmë për pasaportë biometrike për jashtë. E keni kartën e identitetit? E kemi. Ordo. Kur ju thamë për ta marrë pasaportën? Mas 2 javësh. Ke drejtoria e policisë. Çfarë po bën këtu? Po bëjmë dokumentat. Po aplikon për pasaport? Po. Çfarë të duhet pasaporta? Për të shkoj ku të dua. Në ndryshim nga fillimi i këtij procesi, zyrat e aplikimit dhe ato të shpërndarjes nuk do të qëndrojnë të hapura gjatë gjithë ditëve të javës dhe me orare të zgjatura, por do të punojnë nga e hëna në të premte, që prej orës 8 të mëngjesit deri në orën 16. Tema e ditës në mbar botën, virusi A1N1. Ai është shqetësime, bota mbar po merr masat e nevojshme për të rritur sasinë e medikamenteve për ta përballuar përhapjen e tij. Çfarë po ndodh konkretisht në Shqipëri? Ne kemi rritur stokun e Tamiflus. Ndërkohë zëvendës ministri i Shëndetësisë zoti Arbeni Vanaj ka bërë me dije se plani i masave nuk do të ndryshojë. Rritja e numrit të personave të prekur nga virusi A1N1 në vendet fqinje me Shqipërinë ka bërë që shëndetësia shqiptare të rrisë numrin e stokut të Tamiflus, medikament që përdoret në rastin e prekjes nga ky virus, si dhe do të jetë në gatishmëri të plotë për të përballuar çdo situatë. Zëvendës ministri i Shëndetësisë Arbeni Vanaj thotë se plani i masave nuk do të ndryshojë. Kemi ndërmarrë të gjitha masat e nevojshme që në rast se do kemi një izolim të virusit, në fjalë të jemi të përgjigjemi ashtu siç duhet. Me fondet e Bankës Botërore kemi mbledhur një kontingjent të ri të Tamiflus. Me këta kontingjent e ri që po blihet, kemi një stok parafërsisht 4.500-5.000 për trajtimin e 5.000 pacientëve afërsisht. Sipas Ivanajt, vaksinat që po prodhohen nga 4 kompani farmaceutike pritet të jenë gati në javën e 3 të gushtit, por specialistët ende janë të paqartë se cila do të jetë grup mosha më e rrezikuar për të përdorur këtë vaksinë. E sigurisht gripi A1N1 ka mënyrën e përballimit, por ka histori të dhimbshme përballë të cilave çdo kush dorëzohet. Bëhet fjalë për 2 motra të vogla në Britaninë e Madhe. Historia e tyre ka shokuar botën mbar, arsyet ju sjell kronika. Ashley dhe Alisha Lennon, 6 dhe 3 vjeç nga Britania e Madhe, duken si 2 vajza plot jetë shëndet, por e vërteta e hidhur është se ato nuk do të mbushin kurrë as 12 vjeç. Të 2 motrat janë të sëmura me një sëmundje gjenetike të njohur si Battens, virusi i të cilës po shkatërron sistemin nervor të tyre dhe po i çon drejt vdekjes së sigurt. I gjatësia maksimale e një fëmije të infektuar me këtë sëmundje është deri në 8 vjet. Vajza e madhe Ashley nuk flet dhe nuk ecën, nuk ushqej dot vetëm dhe po verbohet. Ajo ishte vetëm 4 vjeç kur pati krizën e parë të epilepsisë. Pas shtrimit në spital, nëna e saj Jane mori edhe një tjetër lajm të hidhur. Edhe vajza e vogël kishte të njëjtën sëmundje. Nëna 35 vjeçare thotë se nuk e përballon dot faktin se 2 vajzat e saj i pret vdekja në një moshë kaq të vogël. Sëmundja është e trashëgueshme, e rrallë dhe e pakurueshme. Zonja Lennon, e cila ka edhe një vajzë tjetër më të madhe por të shëndetshme, i ka futur 2 motrat në shkollë dhe kopësht dhe mundohet të shijojë çdo moment me to, duke ditur se së shpejti nuk do t'i ketë më në krahët e saj.
E dhimbshme në ekstrem ngjarje e dy motrave, po jashtëzakonshme dhe një mrekulli e vërtet kur ajo e nënave të tyre. Do të vijmë me tjera informacione. Do të vijmë në vend në qytetin e Durrësit sërish përmbytje si pasojë e shirave të pazakontë të Stinës. Deri në 40 cm ka arritur lartësia e ujit që ka përmbytur rrugët kryesore të qytetit, por edhe banesa. Rreqet e rëna për më shumë se 2 orë kanë bërë që qyteti i Durrësit të zgjohet këtë mëngjes si Venecia. Qiu ka përmbytur disa lagje e rrugë kryesore duke shkaktuar kaos në qarkullimin e mjeteve dhe të kalimtarëve. Zonat më problematike vazhdojnë të mbetet ajo e kryqëzimit pranë stacionit të trenit, e cila u përmbyt tërësisht, dhe Shkozeti. E njëjta situatë është konstatuar edhe në zonën e Spitallës, si dhe në atë të plazhit, të njohura si vende problematike sa herë që bie shi. Niveli i ujit ka arritur deri në 40 cm, duke përmbytur edhe katet e para të banesave, ku përpasoj janë shkaktuar dëme materiale. Bashkia e qytetit tha se hidrovori në Porto Romano ka funksionuar me kapacitet të plot dhe sqaroi se në rastet e rrebesheve si ky i natës së shkuar, kanalizimet dhe hidrovori nuk e përballojnë dot situatën. Vijojnë me radhë në këto ditët e fundit sukseset e policisë shqiptare në ndalimin e trafikut të lëndëve narkotike. Përsëri policia e Korçës ka arrestuar një person dhe ka sekuestruar 30 kg lëndë narkotike të llojit cannabis sativa. I arrestuari është Belul Toto, 21 vjeçar nga fshati Lazarati Gjirokastrës, dhe ndalimi i tij është bërë në aksin rrugor që lidh Korçën me Ersekën. Sipas policisë, droga ka qenë e fshehur në bagazhin e makinës së 21 vjeçarit. Ajo është e ndarë në 2 çanta dhe paketuar në 30 pako. Mësohet se lënda narkotike kishte si destinacion Greqinë fqinje. Do të jemi në fokus të ngjarjeve nga jeta sociale. Kemi folur shpeshherë për jetën në burgje, kësaj rate do të ndalemi në burgun e Dubravës, në Kosovë, atje ku jeta e 793 të dënuarve ngjan më së normale. Ndiqni pamjet. Një botë tjetër nga ajo në të cilën ne jetojmë gjendet pas kësaj shenje, ndryshe nga që mund ta imagjinojmë dhe krejt tjetër nga ajo që njohim. Ky është burgu i Dubravës dhe këta njerëz janë banorët e tij. I shtrirë në një sipërfaqe prej 20 hektarësh, këtu vuajnë dënimin rreth 800 persona. Sa i përket plotësimit të normave dhe standardeve ndërkombëtare për nga hapësira e akomodimi, aftësim profesional, shkollim dhe aktivitete kulturore, mund të themi se është një ndër qendrat e avancuara në region. Edhe pse në rrethana krejt ndryshe, jeta këtu ngjan një jetë normale. Të burgosurit punojnë, mësojnë, vijojnë trajnime dhe aktivitete të ndryshme sportive. Sot disa nga ta po ndjekin një ligjërat për sëmundjet infektive. Frikën edhe brengën nga mënyra për hapjes së këtyre sëmundjeve infektive. Kjo është shkolla në të cilën zhvillohet mësimi në nivel fillor dhe të mesëm. Për shkak të përfundimit të procesit mësimor, ne i gjetëm klase të zbrazta dhe pa personel. Brenda këtyre murave gjendet edhe Spitali Burgut, i cili është i pajisur me të gjitha repartet. Përndun sport. Pacientët janë deri diku të kënaqur, por kanë edhe vrejtjet e tyre. Për gardian me falënderim si dhe mirë shumë. Shumë si dhe mirë gardiant. Ashtu edhe mirë, po ky spital për neve është shumë i dhe që ishim blokun. Të burgosurit ndjekin edhe trajnime profesionale nga lajmet të ndryshme teknike. Kjo është qendra për trajnimin e të burgosurve. Për momentin nuk kem të burgosur se kanë kryer trajnimin. Presim gjeneratën tjetër. Në këtë punëtori kemi trajnuar dikun afër 10 gjenerata. Shumë nga të trajnuarit kanë dalë si zanatlitë e mirë, punimet e ekspozuara flasin vetë. Por ajo që i bën shumë nga banorët të ndjihen më së miri është puna në agrokulturë. Rushdiu tashme ka përvetësuar mjaft mirë zanatin e kultivimit të trangujve. Dua të jemi sinqert para kamerave. Në të vërtetë unë kam gjetë vetëm këtu shumë mirë se 2 vite punoj,
kam arrit, me thonë drejtën, në atë aspektin profesional kam arrit me kuptu shumë mirë këtë lajmin e agrikulturës. Në këtë qendër korrektuese ka 150 hektar tokë punuse dhe kultivohen kultura të ndryshme bujqësore. Prodhimet kryesisht përdoren për konsum të mbrëmshëm. Ne ishim në menzën e burgut, madje shijuam bukën e gatuar nga vetë burgosrit dhe provuam shërbimin e tyre. Të burgosrit në qendrën korrektuese të Dubravës kanë edhe beneficione. Të gjitha atyre që janë në burgun e Dubravës, edhe që kanë status martesor, ju mundësohet që çdo 3 muaj spako 3 orë të qëndrojnë në lokalet e veçanta me bashkëshortën. Ata madje paguhen nga €1 për çdo ditë e kaluar në burg. Disa prej tyre thonë se kjo është shumë qesharake dhe se të gjitha beneficionet brenda burgut janë të vogla, por ky është burgu i Dubravës, një verzion i burgut modern, cili ndryshon shumë nga sistemet e të së kaluarës, por prap është burg. Mirë, të thamë fund. Moneda e përbashkët Europiane euro po fiton sërish të re në tregun ton valutor. Ne kemi pyetur agjencitë e këmbimit e na kanë shpjeguar se në këtë ripozicionim të ri të raportit euro-lek ka ndikuar edhe largimi i një pjesë të emigrantëve shqiptar që erdhën në vendin ton për të marrë pjesë në votime në zgjedhjet e përgjithshme parlamentare të 28 Qershorit. Leku ka humbur terren javën e fundit në raport me monedën e përbashkët Europiane, pas disa javëve në të cilat moneda e vendase u forcua në kursin e këmbimit me euron, duke shkuar deri në kufirin e poshtëm të 128 lekëve, pas zgjedhjeve parlamentare tendenca në tregun ton valutor ka ndryshuar në favor të monedës europiane, e cila po i rikthehet nivelit të 130 lekëve. Agjencitë e këmbimit valutor në kryeqytet thonë se këtu ka ndikuar edhe largimi një pjesë të mirë të emigrantëve pasi votuan në 28 Qershor. Kursi lek në euro tani ka filluar të forcohet, me thënë krahasime që ishte para zgjedhjeve, tani dhe me thënë pas zgjedhjeve, si duket nga që dhe emigrantët kanë ikur, ka filluar me thënë që po shkon drejt 130-ave. Prej fillimit të vitit leku është nënçmuar kundrejt euros, teksa ka shkuar nga niveli 123.5 lekëve në janar në rreth 133 lekë në fund të muajit maj. Me gjithë luatin e ditëve të fundit, sipas specialistëve të ekonomisë, pritshmëria për rritjen e flukseve turistike gjatë 2 muajve në vijim mendohet të forcojë më tej leku në raport me euron. Efektet e krizës ekonomike globale janë në rend të ditës në gjithë mediat ndërkombëtare. Përpos tyre vijon edhe kërkesa për energji të rritet, por çmimi i naftës në bursën amerikane ka rënë në $65 për fuqi. Rënje prej 4% për furnizimin e gushtit pësoi arjezi edhe në tregjet aziatike dhe në atë të Londrës. Ndërkaq të dhënat më të fundit të papunësisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës tregojnë se afro gjysmë milioni njerëz humbën vendet e tyre të punës në muajin qershor dhe niveli i papunësisë arriti rekordin prej 9.5% për herë të parë në 26 vitet e fundit. Papunësia mbetet e lartë edhe në 16 shtetet të Bashkimit Evropian, duke prekur nivelin e 9.5%. Analistët shprehen se procesi i rimëkëmbjes së ekonomisë globale do të jetë i gjatë dhe i ngadalt. Pamje shokuese kanë tronditur mbar opinionin publik në të gjithë botën si pasojë e përleshjeve midis policisë kineze dhe një komuniteti musliman në provincën e Xinjiangut, me një bilanc 140 persona të vdekur dhe 816 të lënduar. Bilanci tragjik është pasojë e grushtit të hekur të policisë kineze kundër disa manifestuesve. Manifestimi që u mbajt dielën në mbrëmje organizua pas vrasjes së 2 ujgurëve të këtij komuniteti, të cilët ishin akuzuar për përdhunimin e një punonjëseje të një fabrike lodrash. Në protesta morën pjesë mbi 3000 vetë, të cilët pak para ndërhyrjes policisë u vunzjarin disa makinave dhe bllokuan disa kryqëzime të rëndësishme të qytetit. Provinca Xinjiang, me shumicë muslimane, kontrollohet me grusht të hekur nga Pekini zyrtar. Xinjiang është vendi 8.3 milion personave, të cilët akuzojnë Kinën për represion politik dhe fetar. Ngjarje e ditës në arenën ndërkombëtare, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Rusia kanë arritur një marrëveshje për reduktimin e arsenalit bërthamor. Presidenti amerikan Barack Obama dhe homologu i tij rus Medvedev në këtë mënyrë kanë nënshkruar një marrëveshje e cila kushtëzon një rrjedh të re në marrëdhëniet midis Shtëpisë së Bardhë dhe Kremlinit.
Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Rusia kanë nënshkruar marrëveshjen për reduktimin e armëve bërthamore. Dy presidentët respektiv, ai amerikan Barack Obama dhe homologu i tij rus Dmitri Medvedev, e cilësuan marrëveshjen e sotme një bashkëpunim të ri mes dy vendeve dhe një arritje të shkëlqyer. We've taken important steps forward to increase nuclear security and to stop the spread of nuclear weapons. Sipas marrëveshjes në fjalë, të dyja vendet brenda një periudhe 7 vjeçare do të bëjnë të mundur reduktimin nga 2200 në 1500 deri në 1675 mbushje nukleare, në bazë të një traktati të ri për reduktimin e armëve strategjike. Një arritje e madhe kjo, siç e cilësuan dy krerët e fuqive më të mëdha botërore. Po kështu Rusia do lejojë dhe kalimin e trupave amerikane në Afganistan nga hapësira ajrore ruse. Pjesë e debatit ka qenë dhe Gjeorgjia, ku presidenti amerikan Barack Obama theksoi edhe një herë qëndrimin e tij për respektimin e integritetit territorial të këtij vendi. Dy presidentët diskutuan edhe lidhur me situatën në lindjen e mesme, Iranin dhe Korenë e Veriut. Nga Kremlini, presidenti amerikan Obama dhe ai rus Medvedev përcollën qëndrim të përbashkët sa i takon luftës kundër Al-Qaedës, ku kreu i Shtëpisë së Bardhë theksoi rëndësinë e suksesit kundër terrorizmit. Marrëveshja e sotme mes dy vendeve zëvendëson Start 1, e cila skadon më 50 orë. Pritet që ditën e nesërme presidenti amerikan të takohet me kryeministrin Vladimir Putin. Vizita e Obamës në Rusi pritet të sjellë Washingtonit marrëveshje të mëdha ekonomike me një vlerë rreth 1.5 miliard dollar. Por çfarë ngjarjesh të tjera nga arena ndërkombëtare kanë shënjuar ditën? Në vijim do të ndiqni një përmbledhje po veçoj vetëm disa nga titujt kryesor. Në Bullgari, djatha konfirmon fitoren në zgjedhjet e së dielës. Do vim më afër në Kroaci, atje ku parlamenti mblidhet për të votuar qeverinë e re, pas dorëheqjes së kryeministrit Sanader, për të larguar më pas në Honduras ku dështojnë të gjithë përpjekjet për rikthimin e presidentit të dëbuar Zelaya. Opozita e djathtë në Bullgari ka fituar bindshëm në zgjedhjet parlamentare. Partia konservatore GERB e themeluar vitin e shkuar ka fituar rreth 40% të votave, ndërsa socialistët në pushtet siguruan më pak se 18%. Kryeministri Sergej Stanishev ka pranuar humbjen, ndërsa shefi i GERBit, kryebashkiaku i Sofjes, dikur një ish trupëroje Bojko Borisov, bëri të ditur se si kryeministër do të ndërmarrë një luftë ashpër kundër kriminalitetit dhe korrupsionit. Për shkak të sistemit të komplikuar zgjedhor, rezultatet zyrtare nuk do t'jepen edhe disa ditë. Parlamenti kroat u mblodh për të votuar marrjen zyrtare të detyrës nga qeveria e re dhe kryeministrja Jadranka Kosor, emëruar pas largimit të papritur javën e shkuar të ish-kreut të qeverisë Ivo Sanader. Ky i fundit habiti të gjithë të mërkurën e shkuar ku njoftoi se jepte dorëheqjen dhe se do të largohej nga jeta politike. Përpjekjet e presidentit të dëbuar nga Honduras Manuel Zelaya që të kthehet në vendlindje kanë dështuar. Avionët ushtarak kanë bllokuar aeroportin e kryeqytetit dhe nuk kanë lejuar uljen e mjetit. Gjatë përleshjeve mes mbështetësve dhe kundërshtarëve të Zelayas janë vrarë të paktën 2 demonstrues. Vjen të shtohen ambasadorët e kulturës shqiptare në botë. Sopranoja shqiptare Ermonela Jaho ka arritur të mahnisë francezët me interpretimin e Traviatës së Verdit në operën shtetërore të Lionit. Kritikat dhe mediat flasin një zëri për një prezencë magnetike dhe zë të padëgjuar më parë. Një violet magjepsëse, Ermonela Jaho në Traviatën e Verdit, sa dhe nuk tingëlloni rastësishëm krahasimi me të famshmen Maria Callas, tashmë të ringjallur. Një krahasim që një piktore zvicerane i atribuon sopranos shqiptare. Ermonela Jaho mahniti mbrëmjen e të shtunës jo vetëm publikun e operas shtetërore të Lionit në Francë, por edhe milionat telespektatorët që ndoqën live Traviatën me regji të Klaus Gruber nga opera e Lionit në një transmetim përmes ekraneve gjigande në disa qytete të Francës, si Chambéry, Grenoble, Saint-Étienne, Valence, në festivalin Les Nuits de Fourvière të Lionit dhe në 39 vende të botës. Sopranoja më e suksesshme shqiptare e momentit, Jaho ka pushtuar me interpretimin e rrallë të Traviatës edhe skenat më të mëdha të botës si operan Metropolitan të New Yorkut, Covent Garden, opera mbretërore e Londrës në 2008, ku zëvendësoi sopranon e njohur Anna Netrebko, operën e Zyriut, atë La Scala të Milanos, operan Bastille në Paris, duke zënë një vend të nderuar me zërave më të njohur operistik të kësaj epoke. E përditshmja prestigjioze franceze Le Monde e ka quajtur Ermonela Jahon si violeta magnetike e Traviatës, ndërsa dirigjenti Gérard Corsten u shpreh se ishte i nderuar që prezantonte përballë publikut francez një këngëtare aktore me cilësi të rralla në skenë. Vetë kritika franceze e cilëson sopranon shqiptare një prezencë magnetike dhe një zë të arrirë, të padëgjuar më parë.
që mishron Violetën në fund të jetës midis një këngë të përmbajtur dhe etheve të forta e të papritura që pushtojnë skenën. Ju urojmë sukses Ermonila Jaos në këtë prezantim dinjitos që bën operat botërore. Do të flasim sërish për muzikën pasi bota që përfaqëson të vijon t'i bëjë homazh yullit popullit Michael Jackson. Beyoncé në koncertin më të fundit i dedikoi atij këngën Hello. Ndjekim pamjet. Një ditë para varrimit të mbretit të popit Michael Jackson, këngëtarja Beyoncé në koncertin e saj të mbaritur në New Orleans dedikoi atij këngën Halo, duke e cilësuar si njeriu që e frymëzoi gjatë karrierës. Thank you for giving us all those great times. We love you and there will only be one Michael Jackson. Beyoncé këndoi hitin e saj duke ndryshuar një pjesë të tekstit, duke i bërë një tribut kështu atij që cilësohet mbreti i fundit i popit. Michael, I can see your halo. You know you're my saving grace. You're everything I need and more. Të martën, Jackson do të varroset në varrezat e Forest Lawn në Hollywood, ndërsa memoriali në nder të tij do të mbahet në stadiumin Staples Center të Los Angelesit. Ceremonia e fundit në nder të legjendës së popit konsiderohet si spektakli më i madh i gjithë botës. Me pamjet e legjendës më të re në botën e muzikës, ne u ta mbyllim dhe edicionin qendror të lajmeve në televizionin kombëtar Klan. Duke ju kujtuar si gjithnjë alternativën, klikoni në faqen tonë zyrtare në internet tvklan.al. Merrni informacionet më të fundit nga vendi e nga bota dhe na ndiqni 24 orë online live në programacionin e televizionit tonë. Kujtoj se në mbrëmje në orën 22 në emisionin Opinion gazetarit Blendi Fevziu do të jetë kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim Ilir Meta në përballjen e parë me publikun, pasi tha po kryeministrit Sali Berisha për të bërë pjesë e koalicionit qeverisës. Cilat që janë arsyet dhe cili do të jetë kontributi real i kësaj force politike në të ardhmen. Na ndiqni. Bashkë mirupafshim.